Më 31 janar, akademiku i madh Kristof Rashëri ndroi jetë. Një vit nga mungesa e tij, shkojmë në shtëpinë ku jetoi e punoi rreth 30 vite, deri në frymën e fundit. Akademiku Emil Afe ka ardhur për të shprehur ngushëllimet. Për të, Kristof Rashëri ishte një udhër rrëfyes. Duke ardhur te profesor Kristoja, duke biseduar me të, njeriu mësonte shumë gjëra të panjohura që nuk kishte se nga kush tjetër t'i mësonte. I lindur si patriot, për të vërtetën historike, ai punoi pa marrë parasysh edhe gjendjen e tij shëndetësore të viteve të fundit. Libra e dorëshkrime bashkohen me fotografitë e paraardhësve Rilindas, të babait të Kristof Rashërit e të gjyshit e sërgjyshit të tij. I biri Gjergj Frashëri flet se si ata kontribuan për Shqipërinë. Dëshmia më e vjetër është gjyshi i babait ton, që është Josip Frashëri, është pjesëmarrës në lidhjen e Prizrenit, është edhe financues. I babai i këtij quhej Anastas, ai ka qenë një Rilindas, i ka jetuar, ka nxjerr dy gazetat bashkë me vllajën e vogël të Naim Frashit dhe të Samiut me Mehmetin, kanë sjellë në Istanbul gazetat më patriotike dhe më të mëdha të diasporës shqiptare të vite para shpallës së pavarësisë në vitin 1908. Kristof Rashëri, autori qindra librave, ka ende dorëshkrime që presin dritën e botimit. Fëmijët e Kristof Rashërit, Gjergji dhe Zana, ndoqën rrugën e tij në fushën e studimeve historike e të trashëgimisë kulturore. Zana e çmon teatrin si mësuesin e shkëlqyer të jetës së saj. Kontributi dhe trajnimi që më bëri babai që në moshë të re më ka ndihmuar jashtëmase, nuk e kuptova dot në fillim. Nuk e kuptova ai shumë edhe kur punonja këtu në Shqipëri, por veçanërisht kur vajta jashtë, atëherë do të thonë si të thuash, më hapën syt dhe kuptova se sa vlerë kishte ajo. Dhe atë e vazhdoj ta kuptoj edhe sot e kësaj dite. Në Amerikë që jam pedagoge në universitet, shumë herë edhe me këta pedagogët e tjerë që bisedojmë, më pyesin cila është ajo filozofia, strategjia e pedagogjisë që ke dhe gjithnjë më kujtohet fjala e babait. Një vit nga mungesa e Kristof Rashërit, apartamenti i tij modest është kthyer në një muze të vogël. Kjo shtëpi flet më shumë se fjalët, për jetën dhe veprën e akademikut të shquar.